e keqja që përsëritet edhe një herë është shumë afër. Dhe në Shqipëri, fatkeqësisht, të tilla gjëra kanë ndodhur dhe një ripërsëritje pikrisht e asaj që ka ndodhur po ndodh në Shqipëri. E dua ta faktoj me këtë, unë pyeta nëse keni qenë në Tiranë. Fatkeqësisht në Tiranë, në bulevardin kryesor të qytetit, janë zhvarura shumica atyre njerëzve që kanë persekutuar dhe kanë bërë edhe krime ndaj njerëzimit në sistemin komunist. Nuk mund të qëndrojnë në një vend edhe persekutorët dhe të persekutuarit. Prandaj ne kemi nevojë që ta themi të vërtetën, ne kemi nevojë që ta bëjmë atë me dije publike, ne kemi nevojë që të bëjmë pikat mbi i. Dhe fatkeqësisht Shqipëria akoma nuk ka mundur ta bëjë atë në një përqindje të madhe. Ne kemi nisur, por akoma jemi larg asaj të vërtetë që duhet ta faktojmë dhe ta themi dhe ta shkruajmë e ta bëjmë me dije. I would like to continue in the same line as the deputy that if